Ju njohim me edicionin informativ të lajmeve. Kjo është Radio 7. Socialdemokratët Maqedonasë vijojnë të bëjnë thirrje për krijimin e një qeverie uniteti për miratimin e ndryshimeve kushtetuese. Thirrja e LSDM-s për VMRO-n është që dialogu duhet të vazhdojë që në fund të gjithë të ndërtojmë një qëndrim të përbashkët se është më mirë që vendi të integrohet në Bashkimin Evropian. Vendimi për BE-n duhet të jetë i përbashkët. Prandaj bëjmë thirrje për bashkim rreth drejtimit strategjik të vendit për sigurimin e një të ardhmeje evropiane dhe përmbushjen e një objektivi tjetër strategjik, antarësimin në BE. Gjua dhe identiteti Maqedonas janë të mbrojtura, theksohet në komunikatën e LSDM-s. Një ditë më parë, VMRO-ja pranoi bashkëqeverisje me LSDM-n pa Bashkimin Demokratik për Integrim. Kjo kërkesë, ndonse u pranua nga partia më e madhe e shqiptarëve në Maqedoni, u refuzua nga kryeministri Dimitar Kovacevski. Ndërsa ambasadori i Bashkimit Evropian në Maqedoninë e Veriut David Gir kujtoi se dera e Maqedonisë për në Bashkimin Evropian është e hapur vetëm nëse bëhen ndryshimet kushtetuese. Ndryshimet kushtetuese janë një problem i madh. Është çështje sovraniteti për shtetin. Në këtë moment dera është e hapur nëse bëhen ndryshimet kushtetuese. Kështu shteti do të kalojë në hapin tjetër, deklaroi David Gir. Duket se ka mënyra për të përfshirë në kushtetutë persona që deklarohen si bulgar. Ju tashmë keni marrëdhënie të mira ndëretnike, kjo vetëm do t'i forcojë ato. Ambasadori i Bashkimit Evropian në Maqedoninë e Veriut, David Gir. Radio 7, zëri pozitiv i qytetit. Opozita në Kosovë deklaron se ka gati numrin e mjaftueshëm të deputetëve për të hartuar një mocion mosbesimi ndaj qeverisë Kurti. Për kreun e Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës, Ramush Haradinaj, mocioni është zgjidhja e dur. Mocioni është vërtet zgjidhja e dur, është demokraci edhe kjo do të ishte me siguri e dobishme për gjithë spektrin politik, përfshi edhe për shumicën, pra për pozitën. E pse votat janë votat, opozita e ka numrin e nevojshëm për me iniciuar mocionin. Kritikat e kreut Aleancës janë ndaj kryeministrit për fjalonin e përdorur ndaj emisarëve të Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimit Evropian. Po ashtu ka plot deputet në parlamentin e Kosovës që nuk pajtojnë me këto tejkalimet e panevojshme të kryetarit qeverisë. Megjithatë, ish kryeministri Haradinaj pranoi se Kosova i ka plotësuar tre kushtet e ndërkombëtarve. Edhe Londra zyrtare është vendosur në lëvizje gjatë kësaj kohe për Kosovën. Deputetja e Parlamentit të Mbretërisë së Bashkuar, Alicia Kearns, tha se ka biseduar në telefon me kryeministrin Albin Kurti për nevojën për uljen e tensioneve. Ndërsa kryetari i Lidhjes Demokratike të Kosovës, Lumir Abdixhiku, takoi ambasadorin e Britanisë së Madhe, Nicholas Abbott. Kryetari Abdixhiku falenderoi ambasadorin Abbott dhe Britaninë e Madhe si partner strategjik për rolin dhe kontributin në forcimin dhe konsolidimin e shtetit Kosovës. Ismail Kadare nderohet nga presidentja e Kosovës me urdhrin Hasan Prishtina. Vjosa Osmani vlerësoi rolin e shkrimtarit për të promovuar kulturën, traditën dhe gjuhën shqipe. Ajo shtoi se Kadare ka qenë një gardian i së drejtës së popullit shqiptar. Ndërsa shkrimtari Kadare vlerësoi se për të nuk ka nderim më të madh se dekorata që mori nga kreu i shtetit në Kosovë. Zbulohen kandidatët për ambasador të Shqipërisë të propozuar nga Ministria e Punëve të Jashtme Olta Gjaçka. Sipas kërkesës së shefes së diplomacisë shqiptare dorëzuar në komisionet parlamentare, propozohet që Mustafa Nano të marrë detyrën e ambasadorit në Konfederatën e Zvicrës. Ish nënkryetaria e kuvendit, Vasilika Hysi, propozohet për ambasadoren në misionin e përhershëm të Shqipërisë pranë zyrës së Kombeve të Bashkuara në Gjenevë. Diplomacinë shqiptare në kryeqytetin e Austrisë, Vjen, pritet ta drejtojë ish deputeti socialist Fatmir Velaj. Ish deputeti Partisë Socialiste Ervin Bushati ish kandidat për në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Meri Kumbe në Izrael, Adi Asakiqi në Republikën Federale të Gjermanisë, Ridi Kurtezi në Emiratet e Bashkuara e Jacqueline Peto, kandidate për ambasadore në Malin e Zi. Presidenti i Shqipërisë Bajram Begaj bën thirrje për uljen e tensioneve në Kosovë. Gjatë një konference për shtyp me presidentin e Estonisë gjatë vizitës në Tiranë, Bajram Begaj tha se gjithë tensioni i krijuar sill pasoja jo vetëm për rajonin, por edhe për komunitetin ndërkombëtar ndaj e cilson të domosdoshme zgjidhjen. Begaj është i mendimit se tensioni ka ardhur për shkak të keqpërdorimit të komunitetit serb në Kosovë. Presidenti Begaj kërkoi nga autoritetet në Kosovë të kenë durim dhe të koordinohen me partnerët strategjik për të gjetur zgjidhje. Jashtë komentit të presidentit të Shqipërisë nuk mbeti as nisma Open Balkan. Për kreun e shtetit, ajo është e rëndësishme për aq kohë sa sjell përfitime ekonomike. Ndoqët lajmet shkurt në Radio 7, zëri pozitiv i qytetit.